Në kushtetuese, fitet sërish për teatrin kombëtar dhe ajo është një çështje shumë e ndjeshme me impakt tek opinioni qytetar, por edhe tek mënyra se si funksionon institucioni, kështu që ndoshta do të mbetet për në minutat në vim, do nuk di nëse ka një agent tjetër, pra përveç gjykatës kushtetuese sot, çfarë mund të jetë e rëndësishme? Është një vendim i cili pritet të jetë në brenda ditëve të korrikut, por ndoshta edhe pak më tutje, por gjithsesi ka një precedent ku për herë të parë gjykata kushtetuese ka zhvilluar një seancë për plot 12 orë. Dhe seanca më e gjatë në gjykatë kushtetuese ka qenë ajo për marrëveshjen ndërmjet shtetit shqiptar dhe shtetit helen, pra Greqisë, për urat territoriale, e cila ka zgjatur për mbi 6 orë, ndërsa 12 orë ka zgjatur seanca e djeshme, e cila ende nuk ka përfunduar në administrimin e provave shkencore, ka përfunduar si seancë gjykimit, por jo me administrimin e provave shkencore të cilat do të bëhen sot, dhe më pas gjykata kushtetuese do të shpallë momentin e një vendimarrje, aty ku presidenca kërkon anullimin e ligjit e për teatrin, ligjit e partneritetit publik-privat, ndërsa nga ana tjetër qeveria dhe bashkia me pala e parlamentit shprehen se kanë respektuar çdo legjislacion, nuk do të ketë një tjetërsinë të truallit të teatrit dhe do të ndërtohet një objekt i ri artistik kulturor teatri me një dizajn e një projekt, por edhe me paratë e buxhetit të shtetit pa u ndikuar as pak nga një kontratë me privatin. Detaje, unë falenderoj për gjithë asollën në vëmendje. Arsen, uroj punë të mbarë.